Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetshëm. Mjeshtri Mathi Kuzhinës tregon si i gatuan ai makaronat pa ujë të valë, ja sekreti i tij. Si një nga ushqimet më të njohura, shumica e njerëzve mendojnë se duhet të gatuash makaronat me ujë të valuar. Zakonisht zjeni ujin, pastaj hidhni makaronat dhe i lini të gatuhen, dhe pastaj i kulloni ato. Por Harold McGee ka një mënyrë të re gatimit të makaronave që e bëjnë shumica e amerikanëve. Jo vetëm që kjo metoda e gatimit të makaronave jep një produkt të shijshëm, por përshpejton procesin e gatimit. Ai vendos makaronat e gatuara në një tigan dhe i përgatit ato. Ai shpjegon: "Ju mund të kurseni shumë kohë, ujë dhe energji, duke filluar me ujë të ftohtë dhe një tigan. Thjesht vendoseni makaronat që dëshironi të gatuani në tigan. Pastaj pak ujë të ftohtë në tigan dhe makaronat tuaja do të gatuhen. Për shkak se makaronat janë të ftohta, ato nuk do të ngjisin me njëra tjetrën. Kur të mbarojnë, ju do të keni makaronat të gatuara në mënyrë të përkryer dhe një lëng të trash që mund ta përdorni për të bërë të gjitha llojet e salcave." Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetshëm.